Nuk pe vet kush ta marrë qëtë njëse, apo ta marrë qëtë njëllë, po veç apo i pilqen, edhe apo ka të jashtë me dalë. E që të letet jashtë, neve ne kanë hek pe stilit të mirë, se të ne kanë përzime interes. Letet janë të përzime interes. Kur të mërzit, seri me interes të përzit, kur gjo s'ka vlerët. Po, interesi është mi karit. Vendon fiken me letra, vendon djallin me letra, po shkon pëhup karit, për le nonën vetë e shpia. Atëherë, unë i kam 7 jem, 7 i kam do në Gjermani e do Zhvicër, do karit, po të shpia 2-3 i kam. Se kom pas edhe djel, edhe reja të shpia. E këta s'kan as djel, as reja. Po jo, gruës nuk i ka dek. Gruja është marë, me thonë, gruja nuk do rekur heq. Gruja vetëm do respektu, edhe në ru, edhe që mas miri ku duhet. Se gruën me re, me vërtit, ja hupë dhe kontrolën, edhe fiin ja hupë. E këto dalojnë, atëherë konë voda ma mirë, që është me thonë, ma kulturuve. Gruja e ka pranu burin, e ka desht. Gruja që lontën e ka bo bukën gati burit. Gruja e ka nejtë që shme thonë, të rezi burit, që shka thonë burit që ashtu ka vëpru gruja, nuk ka thonë jo. Ja ka qitë bukën natën e musafirët ka narë natën e, do bon, shumë një njerë kone malë atër. Po tash, pe mormi ato, po himë njëherët të kojtë, të shkolla, po himë pak aty. Ola, gryeme ka shkollë, gryeme është e meshme, të në që aty po hinë, që aty dalaverët, po hinë se valoj qikat janë të mira, valoj djelë janë të mirë, po sër po mirë, vesh pak po prishin për kur gjojqë. Ma shumë me qëto që prishin, divor që prishin qëto. Ma shumë me këto, se kjo është një mode shumë e ka hyp e keqe, e burri, po e nëhet me grua. Nuk, se kanë thonë të burat e mirë, ndash po thonë edhe gratë e mirë. Burri keq e prish uj, edhe gru në keqe, uj. A kosin e mirë e prish uj, mi qitë uj prishet kosin, nuk batë se kosë nëhet. E tana po bojnë uj. Kur po bojnë uj, burit tëra po e ndohet, po vinë që aty të e prishë, edhe kur gjo sa e ke që më prishë burë e grua, sa më prishë me thmi që i lene dhe thminë. Ajo mas keshti. Që aty një në unë mas keshti, se me burë e grua, thash ka hinë mode, thash po foli drejtë. Sper nga burin, sper nga gruën, shkon gjithë natës të burri, nuk shkon gjithë natës të burri, të gruja, këto ka shumë mentalitetet këqia.